Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Nisja e sezonit turistik në vend parashikohet në javën e parë të qershorit, por vendimi final për datën do të merret nga ekspertët e Task Force-s së shëndetësisë. Po ashtu pritet miratimi i protokollit të plazhit pas sugjerimeve që kanë dërguar bizneset, ndërsa mësohen edhe detajet se si do të funksionojnë pishinat. Harta e zonave të gjelbra është zgjeruar nga sot dhe numëron 23 bashki në të gjithë vendin ku janë lehtësuar masat anti-Covid. Është zgjeruar fasha e lëvizjes si dhe bizneset kanë rifilluar të hapin aktivitetin, por disa thonë se problem kanë furnizimin në Tiranë. Ndërsa për shkollat është mësuar se nuk do të hapen deri në shtator, ende nuk ka një vendim final për kopshtet dhe çerdhet. Ministria e Shëndetësisë thotë se është ende herët, por prindrit që nuk kanë se ku të lënë fëmijët rrezikojnë të humbin punën. Ndërkohë javën e ardhshme nis hapja e parukerive, berberëve dhe qendrave estetike në të cilat klientët e kanë të detyruar maskën. Nëse ata do të shkojnë pa maskë, atëherë do të pajisen pranë këtyre shërbimeve, por berberët duket se do të kenë më të vështirë për klientët që do të duan të heqin mjekrën. Në Shqipëri kanë nisur teste serologjike për personelin mjekësor të shërbimit infektiv, por ende nuk ka një rezultat. Testet realizohen përmes një analize gjaku dhe më pas do të përdoren më gjërë për të mësuar se sa përqind e popullsisë e ka kaluar infeksionin me apo pa shenja klinike. Nisja e sezonit turistik në vend parashikohet në javën e parë të muajit qershor, por vendimi final për datën do të merret nga ekspertët e Task Force-s së shëndetësisë. Po ashtu pritet miratimi i protokollit të plazhit pas sugjerimeve që kanë dërguar bizneset, ndërsa mësohen edhe detajet se si do të funksionojnë pishinat. Ndjekim Kristi Gongon. Çelja e sezonit turistik do të varet nga përhapja e koronavirusit përgjatë lehtësimit të masave këto 2 javë. Nëse reagimi do të jetë pozitiv dhe numri të infektuarve do të jetë i pakët, atëherë burimet të Ministrisë së Turizmit i thanë Top Channel se data e hapjes së sezonit turistik do të jetë e afërt. Mendohet fillimi i qershorit, java e parë. Megjithatë, vendimi final i përket dhe është në dorë të Task Force-s së shëndetësisë për koronavirusin. Por sipërmarrësit turistik kërkojnë që data të bëhet zyrtarisht e ditur sa më parë, në mënyrë që të kenë kohë të përgatiten e të trajnojnë personelin. Pavarësisht se këto masa të draft protokollit janë masa shumë të forta, gjithë biznesit i pranojnë, por ato i pranojnë duke i shoqëruar dhe me një ulje të këtyre taksave. Nëse themi do ketë rreth 50% të xhiros do kenë këto lloj biznesesh, kështu do të jenë edhe taksat, si taksat lokale të bashkisë, ashtu edhe taksat kombëtare. Nga ana tjetër, draft protokolli për masat anti-Covid-19 pritet të ketë një version përfundimtar pas sugjerimeve të bizneseve turistike. Strukturat hoteliere rekomandojnë se nuk është e nevojshme që në listën e pajisjeve mbrojtëse të kenë gjendje veshje një përdorimshme si të personelit mjekësor, pasi është shpenzimi i tepërt, si dhe kërkojnë që protokollit për pushimet verore deri në përfundim të Covid-19 të shtohet një paragraf për guidën, vizitat në muze apo destinacione të tjera kulturore. Biznesi i turizmit kërkon një rihapje një çik graduale, siç e thamë, me një protokoll të rregullt. Pushimet verore që nuk do të jenë tradicionale, por sipas Unionit Turistik Shqiptar në një regjim mushtarak, do të kenë edhe kosto shtesë, pasi do të shtohet stafi dhe ndërkaq, klientët do të jenë të reduktuar jo në kapacitetet e bizneseve për shkak të respektimit të distancës. Masat janë po aq të rrepta si në plazhe dhe në zonën e pishinave. Gjithashtu duhet të ndodhë edhe dezinfektimi i shpeshtë i të gjitha ambienteve, të paktën një herë në ditë, ndërsa shezlonet mëngjes, drekë dhe darkë. Distanca e shezloneve dyshe duhet të jetë minimalisht 2 metra nga një grup në tjetrin, si dhe uji i pishinës duhet të pastrohet nga qarkullimi përmes një sistemi filtrimi të detyrueshëm.
Harta e zonave të gjelbura është zgjeruar nga sot dhe numëron 23 bashki në të gjithë vendin, ku janë lehtësuar masat anti-Covid. Është zgjeruar fasha e lëvizjes, si dhe bizneset kanë rifilluar të hapin aktivitetin. Ndjekim vëzhgimin e gazetarëve tanë në Vlorë, Devol, Peqin, Rogozhin dhe Mallakastër. 18 bashki të tjera janë shpallur këtë të hënë si zona të gjelbra, duke e çuar në 23 numrin e tyre. Në Vlorë, 70% e bizneseve të hapura janë në zonën e bulevardit, ndërsa në shëtitore s'është e njëjta gjallëri, pasi atje ka kryesisht bare e restorante. Sipas qytetarëve, sot Vlora duket plotjet dhe rregullat e caktuara janë bërë pjesë e rutinës dhe kujdesit të tyre shëndetësor. Respektojmë ato porositë që kanë dhënë policia, konkretisht tani kaloi, mos qëndroni në rreth e plazhit. Tani që u liruajnë që mirë fare, ako më të kënaqur, po këto lokalet, nëse do bëjnë një orar tjetër. Ndjeni më të lishëm tani se në shtëpi sa do rrim. Zonat e gjelbra kanë më tepër lehtësi në lëvizjen e qytetarëve dhe automjeteve, por me rregulla të përcaktuara. E pavarësisht kësaj, banorët e Bilishtit prej mëngjesit të së hënës mbushën rrugët, sheshet dhe tregjet të shkujdesur. Pensionistët, të cilët lejohen të dalin deri në orën 8:30 të mëngjesit, nuk e respektuan orarin e përcaktuar, ndërsa nuk munguan as grumbullimet apo shëtitjet në grup. Ndërsa në tregun ushqimor, pavarësisht lëvizjes, kishte shumë pak shitje. Janë pa bukë fare njerëzit, nuk kanë lekë të marrin. Vinë dhe bëjnë hesap, ta marr mos e marr. Jemi tek radio, sot dollëm për argëtimin që kështu, edhe me shokët pive edhe nga një birë edhe kaq domethënë. Ti çik më të lirë njerëz gjatë se u psikologjisë nga truri. Po punojnë vetëm me telefona. U sëmurën të tërë. O nga sy do sëmurën o nga trut. Prej kësaj të hëne, 4 bashki të reja i shtohen listës së bashkive të gjelbra në qarkun e Elbasanit. Cerriku, Belçi, Gramshi dhe Peqini prej nga sot do të kenë lehtësim të lëvizjes. Këtu në Peqin faktikisht nuk ka pas raste dhe kështu që jemi mirë. Unë sot kam dalë një ditë tjetër që s'kam dalë fare. Zonë gjelbër pa problem. Në Rogozhin, bizneset e vogla dhe shitësit e fruta perimeve në treg nuk janë ende të kënaqur me faktin se bashkia e tyre është zonë gjelbër. Bizneset sepse duhet të furnizohen në Tiranë, ku nuk shkojnë dot, ndërsa tregtarët për mungesë blerësish. Ska, shqyqyr kjo mbyllë që nuk shkruajnë njerëzit atë emrin listë. Se po të kishe qenë hap, gjithë fletarët e këtë kompletume. Pak fare. Pse? Po s'ka fare. Zvinë në garantinë, në kanë frikë. Me shpalljen e Mallakastrës, bashkia e gjelbër në Ballsh këtë të hënë dukej sikur s'kishte pasur kur izolim. Rrugët ishin plot. Pasi sot edhe bizneset ndjejnë një frymarrje, jeta është më aktive. Konkretisht sot ka xhiro më shumë, keni pasur xhiro? Po. Ka ndryshon pak më shumë. Është të them motra, sot është dita e parë, ka filluar gjallëria, por diçka në dyqanin tonë nuk po shoh. Dritë jeshile. Sa i takon bizneseve dhe rikthimit në punë nuk ka ndonjë ndryshim të ndjeshëm, pasi pjesa më e madhe e qytetarëve të Ballshit punojnë në rafinerinë e naftës, e cila prej 7 muajsh qëndron e mbyllur. Ndonse me vetëm një rast të infektuar me COVID-19, Mallakastra prej 2 muajsh ka zbatuar me rreptësi rregullat e distancimit social. Ndërsa për shkollat është mësuar se nuk do të hapen deri në muajin shtator, ende nuk ka një vendim final për kopshtet dhe çerdhet. Ministria e Shëndetësisë thotë se është ende herët, por situata do të analizohet në çdo 2 javë. Ndërkohë prindrit që nuk kanë se ku të lënë fëmijët thonë se rrezikojnë të humbin vendin e punës. Ndjekim Rudina Muçën. Sa ditë ke ti që nuk i kënë të kopshi? Ke shumë ditë? Po, kam shumë ditë që të i kënë të kopshi. Se s'ke i këtë kopshi ti? Se tani ka gripi. Diti kur dhe i ka shte kopshi? Kur do të hapen çerdhet dhe kopshtet? Këtë pyetje e bën çdo prind që ka fëmijë të vegjël në sistemin parashkollor. Gjatë periudhës së karantinës, ata patën vetë mundësi të kujdeseshin për edukimin e fëmijës së tyre, por tani që Shqipëria po i kthehet normalitetit, të rriturit duhet i kthehen punës. Por kush do të kujdeset për të vegjëlit? Tani që karantina po përfundon, ju duhet ktheheni në punë. Ku do ta dërgoni djalin? Unë për momentin jam i leje lindje edhe do e mbaj vetë, po kisha menduar që të kthehesha në qershor në punë,
besoj se nuk do kthehem dot, sepse çurin e madh nuk kam ku ta lë. Kopshtet janë mbyllur, nuk kemi asnjë informacion kur do hapen. Normalisht ke nëna nuk e çojmë dot, se te nëna nuk duhet të shkojmë. Kështu që se di. Ju jeni në marrëdhënie pune? Po, jam. Po bashkëshortja? Edhe bashkëshortja. Vajzën ku do ta lini? Njëri nga ne do të sakrifikoj, sigurisht mendoj se do dijem mund të punoj gjysmë kohë. Kështu vini në rrezik punën tuaj? Le të jetë në rrezik puna, para shtetit nuk dhe asgjë. Rasti më i mirë do të jetë kur gjyshja do të kujdeset për nipin dhe mbesën. Në mungesë të tyre, çiftet e reja do të detyrohen të marrin një dado. Po kush do kujdeset për dy vajzat? Sigurisht që unë. Gjyshja. Gjyshja, sigurisht që unë. Dua, unë jam ajo që sepse vetëm unë jam. Kush do kujdeset për djalin? Ne kishim zgjedhur më thënë më përpara një person që kujdeset për fëmijën ton. Po në moment që janë ulur rrogat në bazë minimale është e vështirë sepse është e pamundur të paguash atë person, gjithsa ne nuk marrim rrogën aq sa më thënë e kishim më përpara. Si do t'ja bëni? Ka mënyra që mund punohet online, po kjo normalisht është ose të punosh nga shtëpia. Kjo duhet, me thënë drejt për drejt që të flitet me punëdhënësin. Eugena Tomini, e cila është përgjegjëse në sektorin e epidemiologjisë, do të na thotë se kur do të hapen çerdhet dhe kopshtet. Jemi ende për të gjykuar hershëm në drejtim të hapjes çerdhjeve dhe kopshteve apo sistemit arsimor në tërësi, por duhet të gjykojmë që në vlerësimet epidemiologjike, i përkundrejt trendit të hasjes infeksioneve të Covidit në vendin tonë. Ndërkohë duke monitoruar dhe numrin e rasteve të hospitalizuar apo të shtruar në 2 spitalet Covid, si dhe numrin e vdekjeve në vend, janë 3 indikatorët kryesor ku lirimi i masave do të monitorohet në vijim në kuadër të 14 ditorëve duke u pasuar njëri me tjetrin. Për sa i përket çerdheve dhe kopsheve apo sistemit nëntëvjeçar, sigurisht ne jemi duke menduar, por akoma është hershëm për të gjykuar në drejtim të hapjes së tyre. Ndërkohë javën e ardhshme nis hapja e parukerive, berberëve dhe qendrave estetike, në të cilat klientët e kanë të detyruar maskën. Nëse ata do të shkojnë pa maskë, atëherë do të pajisen pranë këtyre shërbimeve, por berberët duket se do ta kenë më të vështirë për klientët që do duan të heqin mjekrën. Ndjekim si dorë Lajgjonin. Të hënën e ardhshme në datën 11 do të hapen parukerit dhe berberët, e sigurisht qendrat estetike gjithashtu. Këtë herë do të nisim të marrim këto shërbime, por me rregulla të reja. Rregulla të cilat do të na i bëjmë me dije Anila Satka. Anila, kur e ke mbyllur qendrën estetike, si ndihesh që po e rihap dhe cilat janë masat e reja? Në hapjen 11 maj bëhemi fiks 2 muaj që e kemi mbyllur. Pra është një kohë relativisht e përgjatë, aty ku s'kemi ndaluar asnjë ditë, pa pritur të ndalojmë 2 muaj. Gjithsesi, kryesorja është që të jemi mirë me shëndet dhe që nga kjo luftë le të themi dolëm me sukses deri këtu. Gjëja e parë që kërkohet është respektimi i orareve, sepse kjo nuk do na lërë hapësirë të bëhet konfuze në qendër. E para, e dyta, automatikisht të gjithë klientët do t'i detyrojë kushtëzohen në një farë mënyre që të vinin të përgatitur me maska mbrojtëse nga ana e tyre. Në të kundërtën sigurisht që do t'ja vëmë ne sepse dua mbrojtjen tonë dhe të tyre. Për sa i përket pjesës që si do punojmë neve me klientin që do jetë pa dorashka, sepse duhet rregulloj thonjë, duhet bëj trajtimin manikyr. Çdo klient që do futet në studion tonë do jetë i detyrueshëm të bëj larjen e duarve me sapun për 20 sekonda. E më tej, çdo tavolin ka desinfektuesin, të cilët do desinfektojnë duart. Gazmen, ti ke një nga berberanat në kryeqytet. Sa vështirë do të jetë të nisësh punën me masa të reja tani më? Me thënë vërtetën do jetë pak e vështirë. Sikleti më i madh do jetë maskat, sepse do kemi gjatë gjithë kohës vënë. Për klientët kemi vendosur që të vinë të pajisur me maskë. Në rast se nuk kanë maskë, ne kemi bler maska vetë që kur të vinë t'ja mundsojmë ne këtë maskën. Dhe problemi do jetë që do jetë çike vështirë qethja, po më shumë do jetë mjekra. Kur të vi momenti i mjekrës, ai nuk e di se do e zgjedhin, do ta heqim maskën një moment, do marrim punë sa më shpejt, do ta marrim sa më kështu, nuk e di, do ta shohim. 8 raste të reja me koronavirus janë regjistruar në vendin ton gjatë 24 orëve të fundit. Kjo shifër e çon në 803 numrin e të infektuarve deri më tani. Ndjekim Alma dhe Miraj. 8 raste pozitiv me COVID-19 janë shënuar gjatë 24 orëve në vendin ton, 5 në Tiranë, 1 në Durrës dhe 2 në Elbasan.
Këto 8 raste e kanë çuar në 803 numrin total të infektuarve që nga data 8 mars, kur u deklarua zyrtarisht rasti i parë i prekur me COVID-19 në vendin ton. Por pjesa më e madhe e tyre tashmë është shëruar, rreth 68%, dhe vetëm 229 persona janë pozitiv aktiv, pra që janë momentalisht me COVID-19. Nga 140 testimet e kryera në 24 orët e fundit të dyshuar për COVID-19, vetëm 8 raste janë konfirmuar pozitiv. 5 raste në Tiranë, 2 raste në Elbasan dhe 1 rast në Durrës. Hetimi epidemiologjik i rasteve është në vazhdim e sipër. Pjesa më e madhe të prekurve po ndiqet nga mjeku i familjes dhe janë një pjesë e tyre dhe asimptomatik. Ndërsa momentalisht në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, aktualisht janë 34 pacientë hospitalizuar dhe 7 prej tyre janë terapi intensive. Në këtë situatë ku ndodhemi me epideminë e COVID-19 ka rënë dhe numri i pacientëve që kërkojnë ndihmë mjekësore. Në të dy spitalet COVID janë gjithsej 34 pacientë dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. Në Shqipëri ka nisur testet serologjike për personelin mjekësor të shërbimit infektiv, por ende nuk ka një rezultat. Testet realizohen përmes një analize gjaku dhe më pas do të përdoren më gjërë për të mësuar se sa përqind e popullsisë e ka kaluar infeksionin me apo pa shenja klinike. Ndonë se kanë kaluar 10 ditë kur nisën të bëhen analizat serologjike në QSOT, ende nuk ka një rezultat. Të parët janë testuar personeli mjekësor në shërbimin infektiv, por konkluzionet do të dalin vetëm pasi të jetë bërë një vlerësim i këtyre testeve. Pas personelit mjekësor, testet serologjike do të kryhen edhe në popullat në grupe të caktuara. Deri tash kanë filluar me testimin e personelit QSOT, kryesisht është shërbimi i infektivit që kanë qenë, dhe pacientët që aktualisht janë dështruar në infektiv dhe në COVID-2. Çfarë po shikoni? Duke qenë se ne jemi para një situate që testet janë të reja, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën, pjesa paraprake që bëhet ose pjesa fillestare e punës është vlerësimi i testeve që kemi në përdorim. Kështu që kemi filluar me këtë procedurë të punës dhe do vazhdohet. Mbas domethënë COVID-1 dhe COVID-2, do vazhdojmë me radhë me gjithë shërbimet e QSOT-s. Testet serologjike nuk janë gjë tjetër veç se një analizë gjaku e cila do të tregojë për ekspertët e shëndetësisë se sa përqind e popullsisë e ka kaluar COVID-19 në vendin tonë. Pra janë antitrupat që janë krijuar ndaj virusit. Testet serologjike kanë 2 parametra që përcaktojnë janë imunoglobulina të tipit M dhe imunoglobulina G. Ato që tregojnë që një individ ka qenë në kontakt apo jo me virusin janë imunoglobulina G. Në bazë të rezultateve që do merr në lidhje me imunoglobulinat G do tregojnë në cila pjesë e popullatës e ka kaluar infeksionin. Po IgM-ja? IgM-ja ka të bëjë më shumë me fazën akute të sëmundjes, domethënë tregon në stadiet e hershme të infeksionit, pasi IgM-t zakonisht shfaqen në qarkullim ose formohen mbas javës së parë të shfaqjes së shenjave klinike dhe zhduken gradualisht në fund të ditës 28 ose 30 mbas fillimit të shenjave klinike. Ndërsa IgM-t fillon të shfaqen në qarkullim mbas 2 javësh që ka filluar shenja klinike dhe persistojnë me një kohë më të gjatë. Këto të dhëna do të japin një panoramë të qartë ekspertëve të shëndetësisë për të analizuar atë çfarë shkaktoi virusi i COVID-19 me të gjithë të panjohurat e tij në popullatën shqiptare, duke qenë kështu të përgatitur nëse do të kemi një valë të dytë të koronavirusit në vjeshtë. Të dhunat e drejtorisë së tatimeve tregojnë se paga e dytë e luftës prej 40.000 lekësh është miratuar për 85.000 persona, ndërsa kryeministri paralajmëroi bizneset e mëdha për gjop që nuk aplikojnë për punonjësit e tyre. Ndjeki Muhamet Veliu. Sipas të dhënave të publikuara nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve për paketën e dytë ekonomike kanë aplikuar 98.000 individ, prej të cilëve janë miratuar rreth 85.000 kërkesa. Deri më tani, bonusi prej 20.000 lekë është marrë nga rreth 76.000 persona. Për këtë paket, të dytë shuma totale që është lëvruar deri më tani është mbi 3 miliard lekë. Ndërkohë qeveria ka marrë shumë ankesa nga punonjës të disa subjekteve nga biznesi i madh, që nuk po aplikojnë për ta dhe kësaj ata nuk po marrin dot ende pagesën prej 20.000 lekë. Kryeministri Edi Rama thotë se bëhet fjalë për punonjës të larguar nga puna deri në datën 10 prill, të cilëve një numër jo i madh, por as i vogël punëdhënësish u kanë kthyer kurrizin. Kjo është e patolerueshme, thekson kryeministri, duke paralajmëruar ndëshkime. Sot ne do të miratojmë një gjop kuptim plot për subjektet e biznesit të madh.
që të tradhtojnë me këto papërgjegjshmëri të plot sociale punonësit e tyre, duke mos marrë mundimin të bëjnë asnjë aplikim 3 minuta në emër të kompanisë për ta. Kush nuk do ta marrë mundimin të aplikojë tek tatimet, që punonësit të marrin pagesën 40.000 lekë, do të gjobitet për çdo punonjës që ka braktisur në këtë mënyrë të patolerueshme. Pikë zez, tu mohosh punonjësve të tu një pagesë që sua jep ti po shteti. Le të provojnë të mos e bëjnë urgjent dhe shohim sa mirë do u dalë kjo papërgjegjshmëri sociale. Po vijojmë të asistojmë rreth 3.000 individ që nuk kanë aplikuar për pagën e luftës, thekson kryeministri Rama, si dhe një numër individësh të tjerë, të cilëve është miratuar, por ende jo lëvruar paga për shkak të pasaktësisë në aplikime, ku nuk kanë njoftuar kodet e duhura bankare. Komentin për këtë çështje kryeministri e mbyll me premtimin se asnjë s'do mbetet pa marrë atë gjithë takon me ligj e me zakon. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Një grua paditi sot drejtorinë e përgjithshme të burgjeve në gjykatën administrative, pasi bashkëshorti dhe djali i saj nuk u kthyen në shtëpi me anën e lejeve të përkohshme për shkak të Covid-19. Ajo thotë se janë përdorur standarde të dyfishta për protagonistët e së njëjtës ngjarje. Historinë e sjell Anila Hoxha. Kur ka përfunduar procesi për lejet e përkohshme që dërgoi në shtëpi rreth 400 të burgosur të formës së prerë, një grua ishte drejtuar gjykatës administrative të Tiranës duke paditur drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, me pretendimin se ky institucion është treguar diskriminues. Paditja pretendon dhe kërkon kthimin në shtëpi përkohësisht të bashkëshortit dhe të djalit, të dyshuar e të dënuar për çështje droge. Sadet e Joca i thot gjykatës se ndërkohë, drejtoria e përgjithshme e burgjeve i ka dhënë lirin përkohësisht shtetasit Përparim Luzi, i cili ka të njëjtat kritere dhe është dënuar për të njëjtën vepër, me të njëjtën masdënimi dhe me të njëjtën akuzë, sikurse bashkëshorti dhe djali i saj, shtetasit Bashkim dhe Albi Joca. Paktën unë ta përfitoja këtë si të gjithë të tjerët, si të gjithë personat e tjerë që ishin në këtë dosje. Ashtu si personi tjetër që ishin në këtë dosje, ta përfitoj dhe unë. Çfarë ka ai më tepër dhe unë kam mangut në këtë pjesë? Çfarë mund të ketë patur më tepër ai? Ndoshta pasuria, sepse ai ka një lokal, ndërsa unë vetëm shtëpinë kam, asgjë tjetër s'më ka mbetur. Ndoshta kjo është logjika ime tani. Më falin autoritetet, ndoshta rëndohen, por që logjikisht mua këtu më çon logjika. Qytetari i cili ka përfituar leje të përkohshme për shkak të Covidit, si quhet? Përparim Luzi. Ndoshta ka përfituar mund të jetë person që vuan nga probleme shëndetësore? Me sa e njoh unë, absolutisht. Nuk ka asnjë lloj problemi shëndetësor. Madje im shoq është me probleme shëndetësore sepse është me zemër. Gruaja nga fshati Vakuman ka gjithashtu dyshimet e saj se çfarë mund të ketë ndodhur. Përse autoritetet kanë mbajtur dy qëndrime të ndryshme për shtetasit të njëjtës dosje? Nuk e di. Ndoshta bëhen pagesa, nuk e di. Thjesht unë të përgjigje kërkoj. Pse me penalizojnë në këtë pjesë? Mirë që e përfituam dhe nuk na e dhanë, po humanizmi ku vajti. Këto njerëz a mendojnë se kanë një familje vetë dhe të mendonin të paktën për mua që jetoj atje në Majtmalit, që të paktën njëri nga të dy të dilte dhe të më krynte këto punët e verës të paktën, të më ndihmonin të paktën në këtë pjesë. Se ju jetoni vetëm? Po, jetoj vetëm në Majtmalit. Gjatë gjykimit, babe Bir u treguan bashkëpunues me drejtsinë dhe treguan emrin e personit që u kishte kërkuar të transportonin rreth 60 kg kanabis. Shtetasit të cilit ata i drejtuan gishtin është Përparim Luzi, që u dënua bashkë me ta dhe që me gjithë rrethanat e njëjta, ai do të qëndrojë në shtëpi deri në mbyllje të pandemisë. Në ditët e izolimit, fëmijët kanë qenë më të kërcënuar dhe më të ekspozuar ndaj faqeve pornografike. Vetëm në 3 javë janë mbyllur mbi 1300 faqe. Ndjekim Juli Ristanin që u vjen në ndihmë prindërve se si mund t'i kontrollojnë fëmijët gjatë lundrimit në internet. Ne kemi hyrë në javën e 9 të karantinës dhe pikërisht kjo periudhë ka bërë që veçanërisht fëmijët tanë të ekspozohen edhe ndaj faqeve me përmbajtje të palikshme, siç është pornografia me fëmijët. Vetëm në 3 javë, i sigurt.al, kjo platformë ka arritur që të mbyllë mbi 1300 faqe pornografike me fëmijë.
fëmijët të cilët ishin pjesë e këtyre videove pornografike nuk kanë qenë fëmijë shqiptar, por kanë qenë fëmijë të huaj, por pavarësisht saj fëmijët të cilët Çfarë moshe? Nga mosha 5 deri në 18 vjeç nuk mundet që të caktojmë specifikisht se çfarë moshe kanë patur. Kush filmon? Si realizohen këto? Ka qenë video të filmuara nga persona të panjohur dhe të hedhura në faqe të ndryshme dhe në grupe të ndryshme në Facebook. Nga ana tjetër ne kemi vendosur në dieni edhe policinë e shtetit për sa i përket kësaj pjese. Një fëmijë ulet para kompjuterit të tij, i shfaqet një faqe me përmbajtje pornografike. Çfarë bën fëmia apo prindi? Duhet që ta raportojmë menjëherë pranë platformës kombëtare isigur.al. Si raportohet? Mjafton që të hap faqen në internet isigur.al dhe këtu mundet që të raportoj linkun që i ka dalë për sa i përket faqes apo videos me përmbajtje pornografike dhe automatikisht linku na vjen ne dhe në momentin që na vjen ne bëjmë direkt verifikime dhe më pas marrim masat për ta mbyllur nëpërmjet bashkëpunimeve që kemi si me Facebook, si me Google, por ashtu edhe me policinë e shtetit. Ka fëmijë për shembull që janë adoleshencë dhe nuk u intereson që ti raportojnë për mbyllje këto faqe. Në këtë rast, prindi si e bllokon një faqe të tillë? Ose do na kërkojnë ndihmën ne të paktën e vonë për pjesën e mbylljes apo për pjesën e raportimit të këtyre faqeve, po nga ana tjetër nuk e di prindi për kë faqe bëhet fjalë për shembull. Prindi di që është i shqetësuar që fëmia qëndron orë të gjata, orë të vona në kompjuter edhe shikon video. E drejtë, atëherë në moment që prindi nuk ka mundësi që ta monitorojë në mënyrë 100% fëmijën dhe të shikojë me këflet apo çfarë akseson në internet, atëherë automatikisht mundet që të kërkoj filtra nëpërmjet kompanive të internetit që është abonem në këto kompani. Tani për sa i përket filtrave mund të jenë me pagesë ekstra, por mundet të të jenë edhe falas, kjo pastaj duhet parë edhe nga oferta e kompanisë. Le themi ngacmimi seksual i fëmijëve, çati online po për qëllime seksuale me fëmijët, vjedhja e profilit të fëmijëve në internet, pra janë shumë vepra të reja penale që ne i kemi propozuar në parlament për miratim, pra për të shtuar dhe parlamenti dhe sot e kësaj dite nuk i ka miratuar. Për shembull, Britania ka kaluar nga ky vit, pra duke filluar nga ky vit, ka kaluar që çdo person dhe është drejta jote të shikosh pornografi, jo të fëmijëve kuptohet, por pornografi të rriturve. Ti do shikosh të pornografi vetëm duke hyrë me kartën tënde të identitetit. Për sa i përket pornografisë, zgjidhja është tepër e thjeshtë dhe mund të implementohet në Shqipëri edhe brenda ditës, po të duam. Fiksfare denoncon sot në mbrëmje një skandal ku drejtori i një shkolle që u shkatrua nga tërmeti shet materialet në të zezë. Me zë dhe figur, emisioni investigativ faktoi se drejtori i shkollës bën pazare me qytetarë të ndryshëm duke u marrë para. Shitja e gjithë bazës materiale kalon nga drejtori i shkollës që nga pllakat e mermerit e deri tek hekurat. Fiksi faktoi se Bashkia e Kamzës nuk ka bërë ndonjë prokurim për shitje dhe të gjitha të ardhurat i ka marrë personalisht drejtori. Për më shumë, ndihni emisionin Fiksfare duke filluar nga ora 20:10. Pas pak në lajme do të ndihni edhe java e Europës të vit do të festohet online për shkak të pandemisë. Artistë shqiptarë dhe ndërkombëtar do të jenë pjesë e aktiviteteve që nisin nga sot dhe vijojnë deri në datën 10 maj. I ftuar special do të jetë këngëtari i njohur italian Albano. Në Shqipëri profesioni i gjyqtarit nuk ushtrohet me kohë të plotë dhe janë të shumtë ata që kanë edhe një profesion të dytë. Është ky rasti i ish arbitrit të kategorisë superiore Fiqiri Haxhiaj, i cili është edhe roba qepës dhe në këtë ditë izolimi po qep maska me emblemat e ekipeve të futbollit. Informacionit.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Informacionit.tv, të parët për shqiptarët. Zhvillimet e Covid-19 në fshat janë ndjerë përmes ekraneve të televizionit. Pasi ndryshe nga qyteti, aty është një tjetër situatë. Banorët vijojnë me përditshmërinë e tyre. Kristina Fidi na sjell historinë nga fshati Andon Poci. Në shtëpinë e Kristaqit edhe të Amalis në fshatin Andon Poçi, duket se situata e koronavirusit është shumë e ndryshme nga ajo që hasim në përqytete. Këtu besohet se ajri i pastër, puna, siguron një shëndet të mirë. Ata janë prindër të 3 fëmijëve dhe gjyshër të 6 nipërve dhe mbesave, të cilët sigurisht ju mungojnë sepse janë në emigracion. Puna në mban. Po të isha në shtëpi, do isha si e sëmur, si kështu i humban sa stresit që kemi për fëmijër. Që kemi gjitha ta fëmijë, nipër, mbesa,
Dhe s'kemi një këtu. Dolli kjo sëmundja dhe thoshim inshallah jenë mirë, por le të rrinë atje. Fshati Andon Poçi, shumë pranë Gjirokasës, është i populluar nga popullsi arumune. Banorët këtu janë në 90% të tyre të moshuar, pensionistë, por të gjithë punojnë në ekonomitë e tyre. Vitin e kaluar, gati 40 punëtor vinin këtu nga zona të tjera për të kontribuar për vjeljen e produkteve. Është tipike mbjellja e lajthive në këtë zonë, por edhe e vreshtave. Këtë vit ata do duhen për situatës së koronavirusit të punojnë vetë. Unë punoj të më edhe 8 orë në ditë. Gjithë fshati këtu pleqan të moshuar të tërë, por nuk ka njeri që të rri këtu. Ka bërmirë dhe kjo se e marrë me në qikë punë. Do kaloj, keni shpresë? Ne jemi pleqë dhe kem parë qikë moshuar gonte pleqë, si mos plaka në ka ndekur dhe një motor. Vogël 4 vjeçe. Ja jo e malane, si murtaja, si shqe. Atëre që utojnë për të tërë, dike shumë njerëz edhe... Nuk venin njerëzit. E zvenin njerëzit. Që ta vazhdojnë. Shumë, po kaloi. Uranë në fshatë, ishte njerëz dhe më thënë, mbyllë shtëpia komplet. 100 banorët e këtij fshati, pothuajse të gjithë të moshuar, duket se e kanë respektuar më së miri distancimin social. Nuk sheh njerëz në rrugë edhe as banorë që të frekuentojnë kishën e fshatit. Megjithatë, ata janë jashtë, duke punuar në përpronat e tyre dhe duke shpresuar se një ditë kjo situatë do të përfundojë. Në Lushnjë karantina po thyet në një liçen 3 kilometra larg qendrës, por jo të gjithë kujdesen që natyrën që e duan aq shumë ta lënë siç e gjetën, të pastër. Tani janë shtuar edhe elemente ndotës të pandemisë, si maskat dhe dorezat. Jo më larg se 3 kilometra nga qendra e qytetit shtrihet fshati Kasharaj, në liçenin e të cilit lushnjarët po thyen karantinën pas ditëve të gjata në izolim. Që nga këtu karantina, dalim te, ajri pastër, nuk ka dhe lëvizje shumë për makina, jemi edhe me fëmijë të vogël. E nipqen edhe me mesën, për qef, e kam afër edhe. S'dua të rishë brenda, se nuk kam me këtë luaj. Ti bëj gjë me bicikletë. Dikush del edhe të peshkoj duke marrë parasysh rrezikun. Ka rast, për të kujgjës e krap, edhe në një mur po të ketë se kështu i pasur është me shoku me balgjer. Kjo është gjë e bukur në fakt, po për rreziku është për të infektuar. Por kjo pandemi i shtoi ndotjen liçenit artificial të krijuar në vitet 70, ku përveç shisheve plastike në breg, ngado gjen tani maska e doreza, të cilat qytetarët i kanë hedhur pas përdorimit. Ne jemi vetë që jetojmë në këtë zonë dhe nuk është se vim dhe i bëjmë me ndotim të ambient, po dhe ne nuk mund të pastrojmë gjithën këta. Duhet të bëjnë ata vetë, sepse po vim, po bëjnë piknik kanë çdo ditë kështu. Duhet të mundohen të majnë pastër. Shëtitjet me bicikleta, vrapi, peshkimi dhe pikniku vazhdojnë, edhe pse orari i lëvizjes në qytetin e Lushnjës është deri në orën 17:30. Në këtë zonë nuk ndalojnë lëvizjet deri në perëndim të diellit. Dhe alarmin për ndotjen nga maskat, dorezat apo shishet e dezinfektantëve po japin ambientalistët anë mban botës. Sipas tyre, pandemia po rrit ndotjen plastike. Të gjitha imazhet që përshkruajnë pandeminë e koronavirusit sjellin para syve një gjë, plastik. Maska kirurgjikale, doreza, pajisje mbrojtëse, qese të zeza për trupat. Kriza e COVID-19 ka shtuar ndjeshëm prodhimin e produkteve plastike, dëshpërimisht të nevojshme, dhe qeverit po shpejtojnë të shtojnë rezervat e tyre, ndërsa qytetarët po ashtu marrin furnizimet e tyre. Këto produkte janë të nevojshme, por e gjithë ajo plastik do të përfundojë diku dhe aktivistët ambientalistë druajnë se gjithë kjo është vetëm maja një icebergu, pasi pandemia po shkakton edhe shumë sfida serioze në përpjekjet e tyre për të reduktuar ndotjen nga plastika. Nga njerëzit që hedhin doreza plastike dhe maskat në qytete në të gjithë botën e deri tek rënja apo ngrirja e rregulloreve të rëndësishme për përdorimin e plastikës, problemi ka qenë në plan të dytë gjatë krizës më të madhe të shëndetit publik
në historinë moderne. Pasojat e këtyre zhvillimeve mund të përkthehen në vitet e lashe për oqeanet tona, që edhe tani janë të ndotura. Ndotja plastike për aktivistët është një problem global, por shumë industri po bëjnë hapa prapa dhe po përmbysin edhe atë progres që ishte arritur. Edhe ambientalistët apelojnë për kujdes. Sipas studimeve të para pandemisë, rreth 8 milion ton mbetje plastike përfundonin në oqean çdo vit dhe rreziku i mikroplastikës te njeriu ka qenë objekt studimesh të shumta. Britania e Madhe sot njoftoi 288 vdekje, çka përbën numrin më të ulët të vdekjeve të njoftuara që nga fundi i muajit mars, thotë korrespondenti ynë në Londra, Arben Mana, i cili është live për andej. Arben, përshëndes. Shifrat e të dielës dhe të hënës gjatë pandemisë kanë qenë gjithnjë më të ulta dhe duket se kështu është edhe këtë të hënë, apo jo? Absolutisht, Monika, kështu është, po krahasoja javën e kaluar, të hënën e kaluar me shifrat e kësaj të hënën e kaluar ishin 350 të vdekur në Britaninë të Madhe, por pa përfshirë vdekjet në shtëpitë e pleqve dhe të moshuarve, ndërsa sot është 288 me shifrat pra të moshuarve të shtëpive të kujdesit për të moshuarit. Pra, është e dukshme që ka rënje. Këto tregues për shumë mbështeten edhe nga fakti që ka rënje të numrit të shtrimeve në spital, çka është absolutisht një shenjë jashtëzakonisht e mirë, ndërkohë që mendohet që Britania e Madhe sa i përket numrit total të shifrave, pra të vdekjeve, është praktikisht vetëm 150 persona më pak se Italia dhe mendohet që rokada do të ndodhi nesër. Arben, britanikët duket se gjatë kësaj jave do të mësojnë zyrtarisht se cilat masa shtrënguese do të lehtësohen. Ndërkohë në media kanë filluar të mësohen detaje, cilat janë ato? Monika, unë kam qenë gjithë ditën sot për herë të parë pas 6 javësh në pjesën më të madhe ditës jashtë dhe ndjej një lëvizje të jashtëzakonshme, një qarkullim shumë më të madh dhe kjo ndjej në rrugë, në autostrada e kështu me radhë. Gjithsesi në media kanë filluar detajet e para të atyre që ka po planifikojnë ambientet e zyrave të qeverisë dhe mendohet për shembull transporti publik do të mësojnë ndryshime, metroja. Mendohet që çështja e maskave, pra të fytyrës do të jetë një çështje e cila do të zyrtarizohet, pasi dhe po punohet pikërisht për shtimin e kapaciteteve dhe rezervave për të, po ashtu edhe shkollat. Gjithsesi do të mësohet më shumë të dhëna ditën e diel praktikisht dhe jo të enten siç ishte njoftuar kur Boris Johnson do t'i drejtohet kombit për të mësuar më saktësisht dhe konkretisht se cilat do të jenë këto masa lehtësuese. Ndërkohë do të thoya që qeveria ka një problem mjaft të madh sa i përket faktit se britanikët rreth 1.6 për shembull milion paguajnë ende nga shteti me 80% dhe pjesa më e madhe britanike janë kundër lehtësimit të këtyre masave dhe ndoshta do të ndodhte kundërta kur më parë qeveria bëri një fushat të gjerë që njerëzit të qëndronin në shtëpi, të mbronin shërbimin shëndetësor, ndërsa tani do duhet që të bëjë një blitz masiv PR-i për të kundërtën. Arben Mana, unë të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga Londra dhe gjithaj që situatën e COVID-19 në Britaninë e Madhe. Sot është dita e parë lehtësimit të masave në Greqi. Kryeministri Mitsotakis deklaroi për CNN nëse shkojmë mirë, do të fillojmë plazhin në datën 1 korrik. Por detajet na i sjell Aleksandër Marku. Aleksandër, përshëndes, të pata thënë që Greqia do të jetë një nga vendet e para që do të presë turistët më shpejt se vendet e tjera, apo jo? Kështu shpresojmë, Monika, sot pas 42 ditësh, do më thënë më rreth 1 milion është karantinë dhe 110 milion SMS-ve të cilat dërguan grekët në ditët e karantinës për të dalë jashtë. Kemi ditën e parë të lehtësimit të masave, ku edhe sot bilanci ka qenë i ulët. Kemi pasur vetëm 6 raste në total, 2632 dhe 2 të vdekur, gjithsej 146 dhe 35 persona që vazhdojnë të trajtohen me terapi intensive. Specialistët madje thonë se megjithëse nuk është vërtetuar, ka shpresa me ngritjen e temperaturave dhe mungesën e lagështisë të frenohet tërësisht numri i shpërndarjes së rasteve me COVID-19. Dita e parë sot ka qenë një ditë dyndjesh të paktën për sa i përket makinave në rrugët e qyteteve të mëdha, por njerëzit kanë qenë më të kufizuar, më me ankth, do të thoja, të gjithë kanë pasur maska, sidomos në mjetet e transportit publik, floktoret kanë qenë plot, librarit gjithashtu, hapur kanë qenë dhe kishat ku kanë shkuar besimtarët
vetëm për lutje personale, bile fillojnë pak nga pak edhe gjykatat të trajtojnë disa prej procedurave të tyre. Ka ndalë sot dhe ekipet e para mjekësore për testet antitrupa. Ndërkohë, ka shpresa për turizmin, si që ta dhe ju Monika, kryeministri Mitsotakis shprehur optimist tek CNN-i se nëse do të vazhdoj ky bilanc, Greqia mund të filloj sezonin e turizmit në datën 1 korrik. Varet, ka thënë ai gjithsesi, kjo gjë nga kompanitë e avionëve, sepse të gjithë turistët e huaj do të vinë me fluturime në Greqi, pra si do të jenë masat në avionet e ndryshme, por dhe në Greqi kanë filluar përgatitjet për sa i përket hoteleve dhe dhomave me qera. Gjithsesi, Monika, grekët mbajnë shpresë dhe nga turizmi ballkanik, shpresojnë tek 8 ose 9 milion ballkanës të cilët lidhen me Greqinë me rrugë toksore dhe për faktin se në Ballkan ritmi i shpërndarjes së koronavirusit ka qenë tepër i ulët, qoftë në Shqipëri, qoftë në Maqedoninë e Veriut, në Bullgari apo në Serbi. Monika. Sigurisht është një situatë më e mirë dhe më e favorshme për ballkanasit, sepse kufi toksor pritet të hapen ndal nga ndal, ndërsa për ato ajrore ende nuk ka një mbledhje ose takim nga Komisioni Evropian dhe është në pritje kjo pikë e diskutimit. Sandër Marku, të falenderoj për këtë raport që na solle mbi situatën e COVID-19 në Greqi. Reuters citon një raport sekret kinez, sipas të cilit Pekini mendon se rrezikon konfliktin e armatosur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pekini mund të përballet me një val në rritje të armiqësive pas shpërthimit të koronavirusit e cila rrezikon të çojë drejt një përkeqësimi të tillë në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara, që shkon deri në konfrontim, thuhet në një raport të brendshëm kinez të cituar nga Reuters. Raporti i paraqitur në fillim të muajit kaluar drejtuesve të lartë të vendit, përfshir presidentin Xi Jinping nga Ministria e Sigurisë së Shtetit, dilte në përfundimin se ndjenjat globale kundër Kinës janë në nivelin më të lartë që prej shtypjes së dhunshme të protestave në sheshin Tiananmen në 1989, përrjedhoi Pekini theksohet aty përballet me një val ndjenjash anti-Kin të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara në vijim të pandemisë dhe duhet të përgatitet për skenarin më të keq, që është ai një përplasje të armatosur mes dy superfuqive në një skenar të rastit më të keq për konfrontim të armatosur mes dy fuqive botërore, thon persona që njohin përmbajtjen e raportit, por që nuk kanë preferuar të identifikohen për shkak të ndjeshmërisë së çështjes. Raporti thuhet të jetë hartuar nga Instituti Kinez i Marrëdhënieve Ndërkombëtare Bashkëkohore, një qendër studimore e lidhur me Ministrinë e Sigurisë së Shtetit, organi më i lartë i inteligjencës në vend. Përmbajtjen e dokumentit e kanë përshkruar për agjencinë e lajmeve Reuters njerëz që kanë njohuri të drejtë për drejtë mbi të. Ministria e Sigurisë së Shtetit të Kinës nuk ka qenë e mundur të kontaktohet. CSIR, një think tank me shumë influencë që deri në 1980 ishte brenda kësaj ministrie, nuk ju përgjigj kërkesës për të komentuar. Presidentja e Komisionit Evropian e cilësoi një kthes të rëndësishme në luftën ndaj COVID-19, mbledhjen e 1 miliard eurove që do të vijë në dispozicion të gjetjes së vaksinës. 4 maj shënon një kthes të rëndësishme në luftën tonë kundër koronavirusit. Partnerët janë shumë, qëllimi është një, deklaroi shefja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ndërsa njoftoi investimin e 1 miliard eurove për zhvillimin e një vaksine, duke i dhënë kështu udhë maratonës së mbledhjes së fondeve bota kundër COVID-19. Duhet të bashkojmë forcat dhe të dhurojmë, duhet të mbrim të paktën shumën e 7.5 miliard eurove, deklaroi ajo. Në mesin e muajit të kaluar, von der Leyen kërkoi publikisht ndjes për faktin që Italia antare e bllokut u la vetëm në betejën kundër virusit. E vërteta megjithatë u shpreh zyrtarja e lartë e bllokut evropian është se asnjëri nuk ishte i përgatitur për këtë situatë. Ajo shtoi sidoqoftë se shumë prej nesh nuk ishim afër Italisë për t'i zgjatur dorën që në fillim, dhe për këtë duhet të kërkojmë thellësisht falje. Në kohën kur Italia u përball me një shpërthim të vrrullshëm të virusit në fillimin e muajit mars, Franca dhe Gjermania i vun kufizime eksportit të maskave të fytyrës. BE-ja është kritikuar në përgjithësi për reagimin e ngadaltë ndaj COVID-19, edhe pse ritmi i rrufeshëm i përhapjes së sëmundjes paralizoi mjaft qeveri dhe institucione ndërkombëtare. Në Britaninë e Madhe po testohet ilaç i ri për pacientët me COVID-19. Ndjekim materialin. Një ilaç i ri i zhvilluar nga shkencëtarët në Mbretërinë e Bashkuar për trajtimin e pacientëve me COVID-19 është duke u testuar në Spitalin Universitar të Southamptonit. I krijuar nga kompania bioteknologjike Synergen në Angli, ky mjekim, thot BBC, përdor një proteinë të quajtur interferon beta, të cilën trupat tanë e prodhojnë kur kemi një infeksion viral. Rezultatet fillestare të testimit priten në fund të qershorit. Aktualisht ka disa trajtime që po shihen si efikase në përpjekjet për të luftuar koronavirusin.
Në këtë betejë, mjekët mbështeten shumë tek reagimi I sistemit imunitar të trupit. Interferon beta është pjesë e linjës së parë të mbrojtjes kundër viruseve dhe paralajmëron organizmin për një sulm viral, shpjegon Richard Marsan, shefi ekzekutiv I Synergen. Shpresat sipas tij janë që një dozë direkte e kësaj proteine do të arrijë të nxjisë një reagim të fortë antiviral edhe tek pacientët me sistem imunitar të dobët. Interferon beta përdoret gjerësisht në trajtimin e sklerozës së shumfisht. Synergen e ka treguar tashmë se mjekimi I saj ka arritur të stimulojë reagimin imunitar të personave me astmë dhe sëmundje kronike të mushkrive dhe tani pritet të shihet nëse funksionon për pacientët e COVID-19-s, pasi të ketë kaluar sigurisht një provë rigoroze klinike. Atje ku kura është një çaj bimor, edhe presidenti I Tanzanisë nisi avion në Madagaskar për të marrë ilaçin ndaj COVID-19. Presidenti I Tanzanisë ka nisur një avion drejt Madagaskarit për të marrë që andej një sasi çaj bimor, që konsiderohet si një kur për COVID-19, edhe pse Organizata Botërore e Shëndetësisë ka paralajmëruar se nuk ka asnjë provë që ta vërtetojë këtë. Presidenti I Tanzanisë ndërkohë është kritikuar gjerësisht për reagimet ndaj pandemisë së koronavirusit. Ai ka inkurajuar publikun të vazhdojë tubimet në vendet e besimit, ndërkohë që pjesa më e madhe e botës ishte vënë në izolim. Vendi ka 480 raste të konfirmuara të koronavirusit, por presidenti thotë se shifra mund të jetë egzageruar dhe ka vënë në dyshim besueshmërinë e laboratorit kombëtar. Edhe disa liderë të tjerë vendesh afrikane kanë premtuar se do ta importojnë pijen, ndërkohë që kjo e fundit është dërguar edhe në Guinea Bissau e po ashtu edhe në Guinean Ekuatoriale. Pija prodhohet nga bima Artemisia, nga ku vjen dhe një përbërës I përdorur në një trajtim për malarjen. OBSH ndërkohë I ka këshilluar njerëzit të mos I varin shpresat tek vetë mjekimi. Pija është lançuar në treg me emrin Covid Organics dhe është nxjerr pas testimit mbi më pak se 20 persona në një periudhë 3 javore, thanë zyrtarët e Madagaskarit për BBC. Në këtë vend ushtria ja ka shpërndar Afrikën në fakt njerëzit po kthejnë syt nga zgjidhjet lokale për sfidën globale të koronavirusit. Në të gjithë botën janë organizuar shumë fushata ndërgjegjësimi për koronavirusin. Më të çuditshmet vijnë nga India. Ndërsa disa shtete kanë reaguar ndaj pandemisë korona me masa penale për parandalimin e kësaj sëmundje ngjitse, vendet e tjera po përdorin fushata sensibilizuese të pazakonta për t'u rikujtuar shtetasve që të mbajnë distancën dhe të respektojnë rregullat e higjienës. Policë të veshur si virusi korona po patrullojnë këto ditë rrugëve në qytetin indian të Chennait. Arsyeja nuk është ndonjë sfilat karnavalesh, ata janë pjesë e një fushate sensibilizuese për pandeminë e koronës. Policët u kujtojnë banorëve të qytetit 7 milionësh të mbajnë distancën dhe të respektojnë rregullat e higjienës. Edhe ky burr I maskuar si Yama, perëndia hinduiste e vdekjes, është një nga policët e kryeqytetit indian Delhi. Përveç maskës, ai mban në duar edhe 2 tullumbac, që simbolizojnë virusin korona. Edhe ai u tërheq vëmendjen qytetarëve që të ruajnë distancën, të mbajnë maska dhe të respektojnë rregullat e shtetërrethimit. Policët të veshur si virus u tërheqin vëmendjen qytetarëve edhe në La Paz të Bolivisë, duke u kërkuar atyre të ruajnë distancën dhe të respektojnë rregullat e shtetërrethimit. Kurse një furr buke në Dresden në Gjermani ofron për klientët biskota me një emoj me mask. Ato kujtojnë blerësve se nuk duhet të harrojnë rregullat për mbajtjen e maskave kur hyjnë në dyqane dhe në vende të tjera të përcaktuara nga rregullat për situatën aktuale. Aktori italian aq shumë popullor Giacomo Porretti ishte prekur nga Covidi dhe rrëfense për 8 ditë pati temperaturë të lartë. Koronavirusi nuk ka kursyer as Giacomo Porrettin, aktorin aq popullor të treshës së famshme italiane të humorit Aldo Giovanni e Giacomo. Pata për 8 ditë temperaturë shumë të lartë, siç nuk kam pasur në të gjithë jetën time. Dhimbjet e forta të kockave e një dobësi të përgjithshme trupore rrëfen 64 vjeçari në një intervistë për Corriere della Sera. Giacomo nuk nguroi të tregonte se ishte ndjer vërtet I friksuar. Kur më kaloi temperatura, ndihesha sikur të kisha vrapuar në 5 maratona të New Yorkut. Ma e mend një mëngjes nuk arrita dot të hapa skapakun e kafetierës. Aq I pafuqishëm isha, thot ai. Sëmundja preku edhe bashkëshorten e Porrettit, Daniela Cristofori. Por asaj temperatura I zgjati vetëm 2 ditë, ndërsa humbi nga ana tjetër nuhatin dhe shijen. Aktori I njohur shpreh se tani tamponi është negativ, e në këtë pikë kërkon të bëjë diçka edhe për të tjerët. Dua t'i nënshtrohem testit serologjik dhe jam I gatshëm të dhuroj plazmë për personat e smur, deklaroi ai.
Edhe java e Europës këtë vit do të festohet online për shkak të pandemisë. Artistë shqiptar dhe ndërkombëtar do të jenë pjesë e aktiviteteve që nisen nga sot dhe vijojnë deri në datën 10 maj. I ftuar special do të jetë këngëtari i njohur italian Albano. Ndjekim Jetona Koçibelli. Emra të mëdhenj të skenës shqiptare, por edhe të asaj ndërkombëtare, duke patur patjetër një lidhje me Shqipërinë, do të jenë këtë vit në festimin e javës së Europës, duke filluar nga sot e deri në datën 10 maj, por me një ndryshim kushtozuar nga Covid-19. Të gjitha këto do të jenë koncerte online. Patjetër që aty do të ketë shumë artistë, por ai që do të finalizojë është Albano Karizi. And the topic of this year Europe Week is to be stronger together. Slogani është të jemi më të fortë së bashku. Kjo është dhe ideja, pikërisht që ne gjatë kësaj jave të festojmë këtë solidaritet që është treguar gjatë këtyre javëve. Solidaritetin që qytetarët shqiptar kanë treguar ndaj njëri tjetrit, por edhe miqve të tyre. We are going to have a Diodato, the Italian singer who won Disa prej artistëve janë shumë të njohur si Antonio Diodato, i cili ka fituar edhe Sanremon. Gjatë koncertit të ditës së Europës unë do të jemi ftuar nga një nga këngëtarët më të njohur shqiptar, Alban Skënderaj. E së fundmi, më 10 maj është surpriza më e madhe, Albano Karizi që do të këndojë për lirinë dhe lumturinë. And happiness. Ishte një ftesë e ambasadorit bulgar Rajčevski, i cili duke ditur që unë jam edhe soliste në operën e Sofjes, u kërkua ky bashkëpunim për këtë eveniment shumë të rëndësishëm. Është një koncert i cili do jetë vetëm me arje nga Puccini. Është koncert puccinian, do ta quaja, me arjet më të bukura për soprano. Do ketë edhe disa kanconeta për ta bërë pak më të butë koncertin, edhe mbyllet me 2 pjesë shqiptare. Por a është treguar mjaftueshëm solidare Europa gjatë këtyre ditëve të vështira? The Union has provided Bashkimi Evropian ka dhënë asistencë financiare, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Madje unë edhe sot do të kem mundësi t'ju dorëzoj autoriteteve shqiptare shumë pajisje personale mbrojtëse, për të treguar që ne jemi këtu për të ndihmuar. Në Shqipëri, profesioni i gjyqtarit nuk ushtrohet me kohë të plotë dhe janë të shumtë ata që kanë edhe një profesion të dytë. Është ky rasti i ish arbitrit të kategorisë superiore, Fiqiri Haxhiaj, i cili është robaqepës dhe në këto ditë izolimi, po qep maska me emblemat e ekipeve të futbollit. Ndjekim Endi Tufën. Jemi këtu në një punishtër në fakt robaqepësie dhe duket sikur nuk ka ndonjë lidhje me futbollin, por në fakt është në pronësi të Fiqiria Haxhiajit, ishte gjyqtar i kategorisë superiore, por që siç dihet profesioni i gjyqtarit të futbollit në Shqipëri nuk është një profesion me kohë plot, për këtë arsye që nga vitet kur Fiqiriu ka qenë gjyqtar, ka qenë pikërisht kështu, kishit një profesion tuaj dhe më pas edhe profesioni juaj është robaqepës apo. Atë profesioni im fillon që nga mosha 15 vjeçare. Ndjes pas e kam marrë nga tezja ime dhe mamaja. Dhe që në atë kohë dëshiroj jashtëmase profesionin e robaqepësit. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe kam krijuar duke filluar nga rrobat e banjës, fillon me këmisha, pantallona. Dhe kryesisht vinin gjithë i sportistët e famshëm, dikur vinin qepshin pantallona dhe këmisha qepshin robaqepësinë time. Fiqiriu nuk është ndar lidhje sporti dhe robaqepësisë. Ktu kam dorë një pjesë të maskës me logon e Partizanit, por që nuk është e vetmja, sepse pikërisht tu në këtë punishtër janë bërë disa maska me logo klubesh futbollit të vendit dhe tuaj apo jo. Nga të lindi kjo ide? Kryesisht fillon me maskat higjienike. Ishin shumë domosdoshme atë fillimin e filloi korona. Ndërkohë filluan kërkonin me logo. Maskat personalizuara. Kryesisht filluan me këto të huajat. Dhe kërkesat më të mëdha ishin për Juventusin. Juventus e Inter Milano. Ndërkohë filluan edhe Tirana, po bëra si xhelos, jam tifoz i Partizanit. Partizanit janë shumë pak për momentin, ndërsa të Tiranës qitën jashtëmase. Që në vitet dikurshme që je marrë edhe me uniforma klubesh, lojtarësh, nuk e di nëse mban mend si ka filluar kjo historia jote me të qepjen e uniformave të klubeve apo të futbollistëve dikur. Uniformat e para i kam qepur një ekipin tim fëmijësh. Unë kisha një ekipin tim fëmijësh privat, të cilën sponsorizoja vetë gjatë gjithë kohës dhe asnjë nga prindërit nuk paguante asnjë lek për fëmijët. Ndërkohë filluan edhe klubet e sportit, atëherë ishte çike vështirë të gjejë bluza të mira. Megjithatë, Fiqiri vazhdon të kesh lidhjen mes robaqepësisë që ke punën tënde të përditshme dhe futbollit, apo ju jeni akoma aktiv në pjesën e sportit
Kategori superiore, pak. Po, unë vazhdoj si vëzhguesi superiores. E kam pasion. Krahas punës që bëjmë, ne takojmë me shokët e miqtë e dikurshëm, kolegët e mi, është kënaqësi e madhe. Gjatë të jesh arbitër sot, është gjë e bukur. Megjithatë është një profesion i atakueshëm. Shika, gjithmonë faji vjen arbitrit. Por të jesh arbitër është shumë e vështirë. Po të jesh rroba qepës, është më e thjeshtë. Rroba qepës, po ta dashurosh gjë e bukur. Unë derisa të jem me këmbën me dur dhe vazhdoj deri në fund të jetës time. Bundesliga pret vendimin e qeverisë për të nisur lojën, ndërkohë që konfirmohen 10 raste me COVID-19.